Tash Shpite bie. Tani, tu i ke shpiti, E, shpiti. sa që këtia, grua e ka sëmu. Si del ti këtu që nga shtëpia këtu? E, jo, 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 si Në bëj. kamp, me zvarritje. Ja më vjen atë zonja atje. e, të gjithë, ja, ajo, ajo. Punohet, e? Ajo, as, as, si këtë do bje. Ja. Zere je caga ti kështu. Ja, dhe aty që sa bëzi për, ja, si. Ajo, Ti izoluar ju. Jemi izoluar. Për çdo gjë jemi kështu. Makina nuk vjen fare, të vdekë aty çdo gjëra. Është problem. Shumë problem. Ta ndish. Po, shumë na ndihmoni. Po, po bëni ndihmë. Apolloni, ua dim shumë, shumë faleminderit juve. Filmo edhe Se, si i thonë Asen, ik atje komune, ik atje ik te. Është gjunore, Jes, po. është gjunore, do qatë populli. Ore nuk duam me te, ore rrugë kërkojmë, s'kojmë bukë. E s'do bukë. Ne duam rrugë. Ujë, drita, kjo është. Ja, Të tre gjëra. të vete unë atje, të taksi që kam unë Burazeli, s've të do të të. Të tre gjëra. Po, që mos të mundohet. Të tre gjëra duam. Ja, bllokuar. Dale, ba, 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 ba. Mirë, jeni që zhuk. Ja, si e kalu. Jeni gruaja e Fermanit apo? Po. ë, Si keni emrin? Pramira. Ah, Pranvera Gjesa, e tha. Ë, Pranvera, mund na thoni dy fjalë për këtë rrugën? Qa të themi ne ju e shikoni vetë? Unë po bëjmë 45 vjet, si ishe këshu ajo. Ishe një gjysmë metër rrugë. E kur kam zbritur nose, kam zbritur aty poshtë. Kam marrë këtë. Si u kthye sistemi, ne me forcat e tona si laqë. Na 70, na 45, 350.000 i kam paguar unë, si familje, pa lekta të tjertë. Ne këtu jetojmë. Fëmijët nuk na vinë me, se s'ka rrugë. Ku do vjen, ku do vimi? Thonë, ne kemi ngelur na dy. Ky ka grua smur, ka fëmijë smur. Të tjerët kështu janë prapë. Ë, Po ju vetë keni probleme shëndetësore dhe si e Kam sa përballoni? ja. Po. Ja, shikon të sa me zi unë jeta. Era një herë këtu. E i ka prapë poshtë. Sa më thanë që Po i e ka të gjitha me vete, i thashë, me diabete, me tensione, me zemre, të gjitha. Të gjitha. Një një Me kesh me ilaçe, ilaçe, muaj muaj. 360 kokra ilaçe pi për kjo. muaj. E, makina s'vje këtu. E, nuk vjen makina. Të sëmurë Po të jetë vetëm, ashtu, ne, të jetë shtëpitë i me gjendje bën, të keqe, fëmijët pak a makina s'vjen. shumë, Veç ta i çosh në Fier Tash ti lëm shtëpinë e tikim, se fëmija zi. Po po, Ku do vemi, Po, ne? ku do problemi- mytemi? Unë nuk, këtu dua ajrin e pastër, dua, nuk dua në qytet. ku tha që 40 u vete 70 vjeç, edhe këtë rrugë mbaj mend. Edhe nuk ka vetë do shteti, asnjëherë. Prandaj, Ju që na erdh, na Ne, ne ndihmoni jemi tani, vetë me gjithë pesë, shtetin si krye, vëllezër. na ndihmoni. Iku e i madhi. Është në qafë Edhe. të rritës. Se tash Se vim, iku, na vim rrugën. votat ata. Hajde na hidhi votat ata, na jepni vot. Ta le tash, qysh rrugë s'kemi, gjë s'kemi. Tash gjithmonë hajde kërkesë na jep votën. Po bëj diçka. Hajde se ta jepu votën. Po Sa te të rrugët, plaku çka fshati, duam? plaku fshati të... Te duam. Jo, jo, Ne s'kam rrugë duam. punë. E. Sa të plaku lagjes, duam. po prapë kështu. Kush e man përgjegjësi për çapën komune, asnjëri s'man përgjegjësi. O po s'ba njeri Ku do marrë përgjegjësi për Tash, neve? Juve ju Kemi falenderoj. ngelur na dy, na një. Po na ndihmuat, na ndihmoni. Se ne jemi kështu, si thonë, jemi themi me Nuk na drejtësi, vjen jemi- me fëmijë, do Jemi, rrugë. jemi keq kështu. Jemi keq, ja. Ku do shikoni- vetëm? vët? E shikoj, ja. Po këtu. rrinë tokat pa punuar, pse s'ka rrugë në për tokat. Po di si është. Edhe në për tokat nuk kanë bëjnë rrugë. E ka zënë njeri, thot s'kemi çaj bëjmë atij tjetrit. Faleminderit. Ju faleminderit juve edhe na ndihmoni Po, për ndihmë. sa të keni mundësi.